Para disa ditësh, Kryeministri I Shqipërisë Edi Rama, në një takim që pati me krerët e bashkive në vend, ishte një kritikues I fort për sa I përket bashkive të rrethëve për situatën e pastrimit të plerave. Gjithsesi, u tregua disi kujdesshëm për situatën e plerave në kryeqytet. U ndodhem në rrugën Jordan Misja, jo shumë larg nga qendra e Tiranës dhe situata e plerave është e tillë. Edhe pse përshtypjen e parë ta krijon sikur të ishte vend depozitim plerash, në fakt kjo zonë është e banuar dhe qytetarëve aty u duhet të jetojnë me zgjidhje kësaj papastërtia. Kjo gjendje thonë se ka kohë pavarësisht tenderave të pafund që jepen për sigurimin e një ambienti të pastër. Bëj pallate këtu, punë veturinë këtu, punë veturinë, këtu bëhet si më kitën sarë. Këto plerat gjithmonë në Shqipëri ke venin kaç kush me plera. Shpallët të janë drezon 100 milion, 80 I futin gjem 20 milion I përdorin për këto beturin, ato 20 milion së një heqin edhe ngelin. Se edhe me pasurin vetin, edhe me hek beturin atë të dy jazmojnë. Të kanë zjedh pasurin edhe për vetë një. Banorët janë ankuar her pasere tek bashkia, por kjo e fundit si pas tyre është fokusuar në lejet për kula shumë kaqe dhe jo tek shërbimin ndaj qytetarve. Bashkia di se ajo do t'i heqë këto, po njëra është e zëmë me pallate, se atje ka fitimin. Plerat e hedhura kudo dhe neglizhenca e bashkisë nuk ka nevoj për koment, pas I pamjet flasin vetë. Po në fshati si shifet nuk ka nevoj për kalaus, të shifet vetë, detyrimisht ka nevoj. Banorët kërkojnë ndërhyrje të mënjëhershme pasi situata bëhet gjithnjë e më problematika.